E ftuare sot me special one është Diana Berisha, ajo e cila në këtë emision vjen për të rëfyer për jetën dhe punën e saj. E që në këtë pjesë, do të flasim për forumin në të cilin ajo është drejtoresh ekzekutive pra e forumit të iniciativës qytetare, një forum ky që tashe një dekadë meret me filantropin. Sa vështirë është të bëhet kjo punë, sidomos në Kosovë? Çdo punë ka vështirësi e sfida dhe veta, njëkohësisht edhe kënaqësit të falë, janë veçanta. Unë në forumin për iniciativa qytetare, të gjithë fokusin tim, të gjithë energjin time e kam orientuar drejt krijimit të kapaciteteve njerëzore së pari, të rindë, dhe organizatat jo qeveritare lokale jashtë Prishtinës, në mënyrë që të krijojmë atë që quhet aktivizmi qytetar i shëndetshëm, pra që njerëzit në mënyrë të vullnetshme të angazhohen për të ngritë kauzat që atyre i flenë në shpirt, kauzat që janë shqetësuese për çdo ditë që për jetën e qytetarëve. Në këtë kontekst unë e kam shfrytzuar konceptin e filantropisë si një sistem vlerash ku i promovoj ata individ, kompani apo përfaqësues të diasporës që në mënyrë të sistematike dhe të qëndrueshme kontribuojnë me mjete financiare, me kohë, me vullnetarizëm, me ekspertizë. Gjithçka që i shërben zhvillimit është filantropi, sepse është e menduar në mënyrë strategjike dhe në mënyrë të vullnetshme. Pra njerëzit zgjedhin vetë të dhurojnë. Nuk ka legjislacion në botë që e detyron dikush të dhurojë mjetet e veta private financiare për një kauzë të caktuar. Ne i ndihmojmë si organizata, si fundacione, duke ja krijuar, si thosh, duke ja lehtësuar ambientin për të dhuruar, por kultura e dhurimit ka ekzistuar në këtë vend shumë përpara se sa forumi për iniciativa qytetare të ngrinte dhe platformën Fides çmimi për filantropi. Unë e kam përmendur në dalje tjera publike, Nën Tereza është shembulli më tipik i humanizmit shqiptar. Hasan Prishtina gjithashtu është personalitet politik, filantrop, strateg, sepse mos harrojmë të gjithë pasurinë e tij e shkriu për çështjen e arsimit të vajzave prej familjeve dhe shtresave të varfër ekonomike. Për të mos fol pastaj për çështjen tjetër që ai jetën e vetë dha për kauzën politike shqiptare. Kështu që në këtë kontekst ne si forum e promovojmë filantropinë dhe si një sistem vlerash ku kultura e dhurimit duhet të jetë pjesë e jetës së përditshme tonë, po njëkohësisht e promovojmë edhe si një instrument, si një mekanizëm që i ndihmon zhvillimit ekonomik të qëndrueshëm të Kosovës. Në këtë kontekst i promovojmë kompani të cilat kanë strategjitë e tyre të përgjegjësisë sociale ndaj mjedisit, ndaj arsimit, ndaj kulturës, ndaj shkencës, për të mos harru diasporën tonë të jashtëzakonshme që jo para disa jave unë isha në Zvicër në takime me ta dhe kam qenë shumë impresionuar prej jo vetëm arritjeve tyre, po prej vullnetit strategjik për të investuar në Kosovë, sepse gjithashtu jemi të dishëm që diaspora shqiptare historikisht është keq përdorur prej politikës, duke kriju segmente të fragmentizuara në diasporë, qofshin këto nga qeveria e Shqipërisë apo e Kosovës. Kështu që prandaj i jap shumë rëndësi konceptit të filantropisë të diasporës dhe ndërlidhjes që diaspora duhet ketë me fondacione të rëndësishme në Kosovë për të realizuar projektet e tyre që kanë dëshirë të investojnë. Po sa e zhvilluar është filantropia në Kosovë? Me sa di, më shumë është e zhvilluar filantropia individuale. Po, sepse vazhdojmë të mendojmë në kontekstin e ndihmës ad hoc edhe të ndihmës për mbijetesë ekonomike. Kjo për shkak se situata ekonomike e vendit është e tillë që njerëzit durojnë për, si thosh, për t'i bërë zgjidhje dikujt aty për aty. Filantropia korporative është në zhvillim e sipër, unë e përmenda ka kompani të shumta dhe banka që kanë strategji investuese, strategjike, kështu që është duke u zhvillu. E ceka më herët platformën Fides, është një platformë që ka 13 vjetë që Forumi për Iniciativa Qytetare e ka zhvillu dhe e promovon, aty ne identifikojmë të gjithë individët, filantropë, kompani dhe diasporën, të cilët
e përmenda dhurojnë. Dhe janë më shumë se 50.000 çmime do thoja në këto vite që ne i kemi njohur, i kemi falendëruar publikisht dhe kemi kriju kësisoj rrjetin ton të filantropëve kosovar, shqiptar në jo vetëm në Kosovë, për hir të vërtetës, po në diasporë dhe në rajon. Dhe këta janë në momente të caktuara kur veç është e nevojshme të angazhohen dhe të mobilizohen, ata janë aty për të ndihmuar. Po a ka ndonjë ligj sa i përket kësaj pune? Ligj specifik për filantropinë nuk ka. Unë kam avokuar shumë për të krijuar të paktën minimumi një strategji shtetërore për promovimin e filantropisë. Aktualisht siç është legjislacioni i lirisë organizimit të OJQ-ve dhe legjislacionet e tjera, sidomos ajo i ndërmarrësisë sociale, nuk ose i financave nuk e pengojnë promovimin e filantropisë, por është vërtetës mundet lirisht të promovohet dhe zhvillohet akoma më shumë edhe pa pas një ligj specifik, por një strategji shtetërore do duhet kishte, sepse kjo lehtëson edhe punën e fondacionit ton me të gjithë aktorët që merren me filantropi, që e përmendëm individ, kompani edhe institucionet publike. Mos harrojmë një gjë që filantropia në koncept, në thelb, është gjetja e zgjidhjeve inovative. Asnjë prej sektorëve, qoftë sektori publik veçmas, qoftë sektori privat veçmas, apo sektori i shoqërisë civile veçmas, nuk mund të ofrojmë zgjidhje inovative për çështje madhore, si për shembull ndryshimet klimatike, apo ndotja e ajrit në Prishtinë, këtë mund çështjet e sigurisë, për shembull në ditët e fundit që po diskutohen shumë, nëse nuk ka bashkëpunim ndërsektorial. Pra nëse ne nuk kemi një koherencë ndërmjet tre sektorëve, nuk mund të ofrojmë zgjidhje inovative të qëndrueshme dhe të afatgjata. Po ku qëndrojmë ne si Kosovë sa i përket çështjes së filantropisë, sepse e dim se jemi mjaft human, ndoshta krahasuar me vendet e rajonit? Kosova realisht është jo vetëm humane, por shumë bujare. Dhe kjo vjen edhe për hir të historisë, okupimit. Mos harrojmë të përmendim që është rast, po themi, unikal në botë që në kohën e pushtimit luftës, shtëpitë e qytetarëve të Kosovës u shndruan në shkolla për të mos i lejuar nxënësit dhe mësues me humb ditë nga shkollimi. Domethënë, kjo tregon edhe çështjen e vizionit të popullit në vetdije, sepse ka shumë rëndësi kjo që të nxirret në pa dhe të vlerësohet. Kosova në aspektin e dhurimeve, po themi në kohën, një krahasim po e bëj, në kohën e pandemisë, në vitin 2021, Kosova u rendit e nënta në rang botëror për rritje të remitancave nga diaspora, për dhurime brenda për brenda vendit, për ndihmë të familjeve dhe individëve ndaj njëri tjetrit, krahasu me të gjitha vendet e botës, pra në vendin e nëntë, ndërkohë që vendet e Ballkanit kishin psur rënje. Të gjitha vendet në, po themi, Serbia diku në vendin e 56, Shqipëria akoma më poshtë, Bosnia në vendin e 69. Pra në këtë kontekst Kosova ka pat psu rritje të jashtëzakonshme, edhe të shifrave financiare, edhe të ndihmës kështu vullnetare ndaj njëri tjetrit. Pra një gjë e mirë kjo, por po ashtu e përmenda edhe më herët se je angazhuar në kauza të ndryshme shoqërore. Cilat janë ato sfidat me të cilat zakonisht ballafaqoheni? Un jam e angazhuar për momentin, domethënë ka 3 vite jam e angazhuar si antare e bordit të Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Kosovës në shkëmbimin ndërkombëtar të bursave të studimit për student kosovar dhe ata që vinë nga Amerika. Është një iniciative jashtëzakonshme, është hera e parë dhe Kosova është i vetmi vend që ka një bord me antar lokal dhe që po duket që po funksionon në mënyrë goxha të mirë, sepse po merret si shembull tashmë edhe për vende të tjera të rajonit. Sfidat janë që spari, nëse po marrim sektorin e arsimit, spari sektori i arsimit në Kosovë ka nevojë për një reformë të jashtëzakonshme në mënyrë që rinia, ne themi, përballemi me atë që quhet brain drain, pra njerëzit po ikin, sidomos rinia nuk po e shet të ardhmen këtu dhe kjo është një fatkeqësi. Dhe kjo është një breng
për mua jashtëzakonshme më bren, zakonisht shumë, për shkak se Kosova është vend i vogël dhe po ikën një pjesë shumë përmbajtësore e vendit. Dhe ikja e këtyre njerëzve përbën problem pastaj për tregun e punës, përbën problem për institucionet publike dhe ne përballemi pastaj dhe zgjedhim njerëz që nuk i kanë kualitetet dhe kualifikimet e duhura për të dizajnuar politika publike zhvillimore apo për të punuar në sektorin publik. E kjo për mua përbën një sfidë të jashtëzakonshme për vendin, po edhe për mua individualisht si përfaqësuese e organizatave shoqërisë civile, sepse në një farë mënyrë e thënë shumë thjesht, nuk kemi njerëz me cilët të punojmë, ose të rritë që vinë për të angazhuar në organizata janë të pakualifikuar. Pra janë të rritë që mund të flasin një gjuhë të huaj për shkak të rrjeteve sociale, por që realisht nuk janë të pazot të hartojnë një email zyrtar. Kjo sistemi arsimor për mua është një breng e jashtëzakonshme. Po, sa është arrit qëllimi i kësaj bordit shkëmbimit arsimor? Dhe më thënë, sa e keni arrit qëllimin cilin e synoni? Dhe më thënë, me vajtjardjet e shkëmbimet Amerikë-Kosovë? Qëllimi, po mendoj është një përqindje të madhe është realizu, sepse aty kemi dhe profesionistë që vinë nga sektori i, po mendoj nga Ministria e Arsimit i Departamentit Shtetit, udhëzimet janë të qarta dhe ne bëjmë më të mirën e mundshme si antar bordi, kam dhe kolegë tjerë aty, që të zgjedhim njerëzit ose të rinjt dhe profesionistët më të aftë për të shku në Amerikë dhe për të viju studimet. Ideja është që ata duhet vazhdojnë studimet dhe me përfundimin e këtyre studimeve të rikthehen në Kosovë dhe të kontribuojnë në sektor kyç të zhvillimit. Ka për tyre që i kemi në institucionet si Ministria e Arsimit, në sektor për shembull si Gjykata Kushtetuese, ka specializant të cilët ne kemi përzgjedhur, kanë studiuar në Amerikë, janë kthy ose që vinë profesionistë nga Amerika dhe punojnë për këtë sektor. Kemi një numër të madh kandidat për PhD doktorant, cilët janë aktualisht të vendosur në Kosovë, edhe përpiqen maksimum të punojnë. Rreth për 2 vite e gjysmë që unë kontribuojnë në board, i kemi diku rreth 50 po themi të shkolluar në Amerikë dhe që janë aktualisht duke studiuar në Amerikë, të cilët do të rikthehen për të kontribuar në sektorë të ndryshëm. Për mua ky është një përmbushje e goxha cilësore e qëllimit të bordit, të ekzistencës së bordit, për shkak se këta njerëz që vinë nga Amerika, nga institucionet më të larta akademike të Amerikës, janë të gatshëm për të hyrë në tregun e punës të Kosovës, qofshin institucionet publike apo tregu sektori privat apo dhe institucione të tjera ligjvënëse. Kështu që mendoj që jemi mirë. Edhe e mira e kësaj është se studentët shkojnë, studiojnë atje dhe kthehen në vendin e tyre për të dhënë kontributin. Absolutisht, ata është shumë gjë e mirë. Ata kthehen, është e mirë edhe për shkak se ata ekspozohen me një kulturë komplet tjetër nga Kosova dhe domethënë nga momenti kur intervistohen për të shkuar dhe kur kthehen, shoh edhe një ndryshim, një rritje individuale të tyre, të integritetit të tyre të profesional, vinë më të pjekur, vinë realisht me dëshirën për të kontribuar në Kosovë. Ndërsa momenti i parë kur largohen, ikin me atë dëshirën e jashtëzakonshme që po shkojmë në Amerikë, po shkojmë për studiu, etj, se janë, po flasim edhe për rini, janë shumë të ri dhe sigurisht që është dëshira për të pa një botë tjetër. Mirë po kur kthehen, për mu kjo është një kënaqësi e jashtëzakonshme sepse shoh që janë rritur. Ka të bëjë shumë aspekti i integritetit personal dhe profesional, sepse të tillë njerëz na duhen për zhvillim. Njerëz që besojnë në vlera, dhe unë e kam thënë më herët, qëllimi kryesor i të gjitha angazhimeve të mia profesionale është për të lanë një gjurmë cilësore në këtë vend dhe njëkohësisht për të kriju vlera. Dhe nëse sistemi arsimor në Kosovë, po dhe ky joni ndërkombëtar, shkëmbimet që po bëjmë, nuk arrin të krijoj vlera, ne koti çojmë ata në zonës të studiojnë ata student. Krijojmë numra të arsimuar jashtë, po në vetvete ne synojmë të krijojmë vlerë dhe të sjellim vlerë në mënyrë që këtë vlerë pastaj ta integrojmë në proceset vendimarrëse, politikë bërëse, zhvillimore, sepse për këtë ka më shumë të nevojë
Kosova edhe Shqipëria për hir të vërtetës, i gjithë rajonit. E gjë që është bërë sipas asaj që e tha deri tani. Po bëhet. Mos harrojmë është proces, bordi është i ri, është themeluar rishtazi. Fulbright janë disa programe në board, bursat e Fulbrightit për master, për studime profesionale, akademike, gazetari ka pas kemi dërgu gazetarë atje për të specializuar. Kështu që është mendoj që ka shumë rëndësi për të kështu që bordi ka realizuar goxha shumë punën e tij. Ne ishim jo më larg se një javë përpara në një shkëmbim eksperiencash, një vizitë studimore në Bullgari, ku njohëm me bordin e Fulbright të Bullgarisë, cilët funksionojnë atje qysh prej mbas rënies së sistemit komunist, pra qysh më njëherë mbas viteve 90, dhe kuptohet që eksperjenca e tyre shtrihet në përgjatë 30 viteve, ndërkohë që në Kosovë ky bord është themeluar rishtazi para 2 viteve në kohën e pandemisë, madje shumë prej intervistave në fillim i kemi zhvilluar në Zoom, në platformat Zoom, duke dhe mos u pa, por vetëm me idenë që bordi të procedojë edhe njerëzit të marrin arsimimin e duhur edhe të kthehen për kontribu. Është edhe kjo një lloj filantropie në formën e vet. Patjetër.